Nxitimi madh për të bërë një ligj kundër televizioneve, i hartuar, miratuar në Komisionin e Ligjeve, votuar në parlament, dekretuar nga Presidenti dhe botuar në fletoren zyrtare në një hark kohor rekord vetëm brenda 4 orëve, e ka çuar Partinë Socialiste dhe Partinë Demokratike në një gafë juridike e cila sjell pavlefshmërinë e ligjit. Në bazë të nenit 84 të Kodit Zgjedhor në fuqi, reklamat e partive politike në fushat janë me pagesë. Ndryshimi I ligjit për partitë politike, duke përcaktuar se reklamat e partive gjatë fushatës do transmetohen falas, e ka detyruar PS-n dhe PD-n të ndryshojë edhe një tjetër ligj brenda së njëjtës nat, ato për mediat audiovizive të Republikës së Shqipërisë. Në ligjin për mediat në nenin 39, reklamat politike thuhej se gjatë periudhës zgjedhore, transmetimi reklamave politike bëhet në bazë të dispozitave të Kodit Zgjedhor. Por në kodin zgjedhor shkruhet se reklamat janë me pagesë për të shmangur këtë përcaktim të nenit 39 të ligjit të medjave, mazhoranca e re, krahas ndryshimit të ligjit për partitë politike, ka ndryshuar pikërisht edhe nenin 39 të ligjit të medjas, duke përcaktuar që gjatë periudhës zgjedhore transmetimi reklamave politike bëhet sipas dispozitave të kodit zgjedhor dhe ligjit për partitë politike. Një lapsus I rëndë që mese duket ka ardhur nga nxitimi. Ky ndryshim I nenit 39 tashmë I detyron mediat që për reklamat e partive t'i referohen edhe kodit zgjedhor edhe ligjit për partitë politike. Problemi qëndron se në kodin zgjedhor përcaktohet që reklamat janë me pagesë, ndërsa në ligjin e partive politike të ndryshuar këtë të hënë e kanë bërë që reklamat e partive transmetohen falas. Cilin ligj duhet të zbatojnë mediat kur në ligjin e medjave e kanë shkruar se për reklamat duhet të zbatohet edhe kodi zgjedhor edhe ligji I partive? Mediat do të zgjedhin të zbatojnë kodin zgjedhor, sepse është ligj me shumicë të cilësuar dhe prevalon mbi ligjet e thjeshta, ndërsa partitë do të përpiqen të zbatojnë ligjin për partitë politike që të marrin reklamat falas. Por kush do të fitojë këtë betejë? Ditët e para të fushatës do ta tregojnë, por juristët thonë se ndryshimi I ligjit për partitë politike, pa ndryshuar edhe dispozitën e kodit zgjedhor, e bën nul atë. E përrjedhoi, të gjithë palët duhet të zbatojnë kodin zgjedhor në fuqi.